gotë Roze, mirë se ju gjeta. Një tjetër pasdite kjo për ta kaluar këndshëm së bashku me një tjetër personazh shumë interesant. Ajo është një grua shumë e fortë, ka luftuar e vetme dhe ja ka dalë të jetë ajo që ka ndruar dikur. Është inteligente, e bukur, e fortë, është shumë e ëmbël dhe shpesh me një thumë të papar në gjykimin e saj direkt. Nuk ka pasur dhe nuk ka frikë ta thot kur të vërtetën dhe nuk fshihet dhe nuk e fshehet atë. Por a do arriti thos sot të gjitha të vërtetat e rrugtimit të saj? Le ta ndjekim sot në një gotë roze, Fatma Relën. Po ti më skuqe me gjithë të prezantim. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit, uroj shumë suksese. Ke bërë një punë fantastike, ju kemi ndjekur. Dhe me thënë të drejtën, ke qenë një surprizë e vërtet. Do më thënë, se kur të mos mjaftonin moderatorët vërdal, duhesh edhe ti të vije edhe të merri emision pas dite, autore, moderatore, nuk e di. Yra kështu paradon, yra nga dalë, por do qëndroj gjatë ma mërmëndja. Kështu që mos u mërzisni. Kjo është pak, po e sigurt. Fatma, ta fillojmë si një prallë. Hajde një herë. Në një qytet të bukur të Shqipërisë, aty ku qetësisht kalon një lumë, vjen në jetë një vajzë e cila ashtu si çdo kishte emrin, do të ishte edhe bekim dhe fat për familjen e saj. Berati. Fëmiria jote, do flasim pak si e kujton kohën e bukur të fëmirisë tënde. Un kam një lidhje të jashtëzakonshme me vendlindjen time, me Beratin. Së fundmi është shpallur dhe një nga qytetet me energjinë më të madhe, më të lartë në botë. Dhe është e vërtet, është mistik, është magjik. Sa herë që ti rikthesh, zbulon gjëra të reja, ke ca lidhje kështu të ndryshme, qoftë me rrugicat në Mangalem, qoftë në Kalaj, qoftë në lagjën time, se unë jam e Çelepiasit, apo me madhështin dhe magjin e Kalasit. Fëmiria ime ka qenë një fëmiri e bukur, një fëmiri, si të gjithë fëmijët e viteve 90, këtë e kam thënë që këtu jam në një legend me ujë me ilatë robash, se babim bënte nga që fotoartistike. Po, është fotograf, piktor, skulptor, arkitekt, të gjitha artet vizuale, do më thënë i katë vetat, edhe aty më ka nedhur për efekt shkum, se ka qenë një reklam, po ishte ilaç robash dhe mua më dishte lëkura dhe qaja. Që atë herë fillove me to shkumat, me to shampot, me këto gjërat. Po, edhe e bukura ka qenë që kur e kam nxjerr atë foton, të gjithë ishin kështu, "Ah, Fatma Rejla, domethënë ka qenë në sitkonshin tën." Këtu jam me mamin tim. Ku je sa e vogël je këtu me mamin? Duhet të jem një vjeç këtu, një vjeç e pak. Babi ka bër atë gjë nga mbrapa kështu si teatr kukullash dhe më ulnin mua në një folse sepse ashtu e kishte menduar ai, e dinte që unë ndoshta këtu do ishte profesioni im që unë të referoja, të moderoja, se fotot e mia të para, ja, këtu kanë qënë këshu, si të kjo, si sall kuvendi aty, ose një këshu, simpozë, këmë moderi. Kishte gjithmonë një gjëndje nga pas. Gjithmonë. Babi më është artiste. Te kjo foto, për shumë, ke premisa për të prezentuar, se duke është këtu. Po, pra po, ose jam në një foltore, dhe po referoj, ku dhjumë, po mbroj të drejtate grave. Të drejtate fëmijëve. Kam edhe dy kukulla, në shë janë sekretarët, në është të në këtë. Fatma, cilat janë kujtimet më të bukura fëmiris? Shiko, ka shumë kujtimet të bukura, si që njësa të thoja, unë jam një nga fëmijet e viteve 90, mua më preku tranzicioni i madh, emigrimi, po, babi im ka emigruar që herët, edhe u desh që një pjesë të përgjegjësisë ta mbaja dhe unë mbi shpatulla, aso kohë e vllai im ka qenë i vogël, 2-3 vjeç, ndërkohë që unë kam qënë 7 vjeç edhe kujdesesha për të se mami ishte në punë, si të gjithë fëmijët që bënim dhe punë shpije, kujdeseshim dhe për më të vejgjlit, unë kujdesesha për të edhe në kopësht, ishte se ishte fëmi i brisht që së murej shpesh dhe unë e kontrolloja për djerës, se më thoshte mami që kujdes për bëtë që unë me djerës lajmëroj edukatoret. Kam qënë një fëmi i rritur, të them të drejten, sepse gjithmon kam djerë mbi shpatulla për gjithsin, dhe nuk kam që një fëmi, le themi që shkonte luante, pa e ditur se që ndodhë e vërdal, ma të mos kokqarjen e një fëmije, isha gjithmonë në merak për vlajnë,
Dhe madje presioni im ishte në bërë dhe nënën ndërkohë të vllajt. Po. Kam bërë dhe maman. Dhe presioni me shoqet ishte nëse s'luan vllajt, se kur ishim gjitha goca për shembull, e thoshin, "O, po ne nuk duam çuna në lojë, nëse s'luan ai nuk luaj as unë." Merja dhe kukullat. I merja dhe gjërat e tua dhe ikja. Dhe ikja në shtëpi derisa ai bëi pjesë e lojës në një farë mënyre. Kështu që kam një kështu një mix ndjenjash, le të themi, mix ndjesish, por ka qenë shumë e bukur sepse nga ana tjetër, patjetër që kam përjetuar privilegjet e një fëmijërie me kushte shumë të mira ekonomike, ai fëmija i privilegjuar vinte babi, kishim ushqime nga jashtëtetit, lodra, bicikletën e parë në lagje që e merrnin pastaj të gjithë bënin xhiro. Dhe të tilla gjëra. Mirë po, në një moment të caktuar, unë jam shumë shpirtërore, shumë spirituale dhe kam ndjerë që fëmijë. Do më thënë, nëse dikush mund t'i gëzoj një arushi, një kukulle, gjithçkaje, nëse bëbet familjare, unë gjithmonë e vuaja mungesën e babit. Do më thënë, ishim ajo familja që shikoj nga të gjithë, që se këta i kanë të gjitha, kush është si këta. Ndërkohë që unë nuk e ndjeja veten ashtu, sepse nëse shikoja një familje tjetër ku babi ishte prezent, për shembull, unë përlotesh ai që fëmijë dhe kjo është një nga gjërat në fakt që e kam munguar. Sot më edhe më ka ngelur, dhe unë bëhem shumë nostalgjike në dasma ose për vitin e ri. Nuk e di, kam një kështu një moment refleksioni dhe me veten time gjithmonë thosha, do kem një familje ku të jemi të dy prezent, sepse realisht e kam vuajtur. Ndoshta kjo mungesa e Dardanianit ju bëri juve tre muskurtjerë të fort? Ne kemi një lidhje të jashtëzakonshme me njëri tjetrin, sepse kemi fatin e madh që kemi pasur prindër shumë të devotshëm secili në formën e vetë. Mami im pastaj është e jashtëzakonshme, sepse unë, sidomos kur u bëra mama vetë, kam kuptuar se sa e fort, se sa, nuk e di, do më thënë, një njëri që del jashtë vetës, që e lë vetën gjithmonë në fund, e harron, duke filluar që nga sëmundje, një njëri që nuk mund se kam dëgjuar kur të thoshtë të në koka, jam e smur, dhe mami im është shefe guzhine dhe ka punën më të lotshme në botë. Cili prej tyre të thërret loku? Vllai. Po pse të thret loku? Është kështu, është shprehje nga Beratja, nga anët tona, noku, loku. A je krenare por, për atë që është bërë sot vllai yt, Fatma? Unë jam shumë krenare për të dy, ndihem sikur kam marr pjesë ndonjëherë, ndoshta dhe egzagjeroj duke bërë mamin, harroj që jam thjesht motra e madhe dhe nuk jam nëna e dytë për ata, por është më e fortë se unë, sepse unë jam e lidhur ngushtësisht, të më thënë, kur ti ke treguar marrëdhënien që ke me andetën edhe se si ajo të rri nga mbrapa të si mami, për mua është e njëjta gjë. Do të thonë mua më duket sikur un kam 3 fëmijë, 2 i kam rritur, edhe kam edhe këtë të tretin që e kam 8 vjeç tani. Mendon një herë çoroditet vllai si gjithë të rinjt? Çoroditet the. mos ti hym kësaj meseleje. Çfarë i thua kur ndodhi? Shikoj, vllai është ai ka shpirtin aventurier të babit. Në sensin që nuk i trëmbet asgjëje, merr përsi për rrisje shumë herë më të mdhaja se vetja, unë ndërmarr rrisje, po gjithmonë kam një kështu, kam ca rezerva, pra nuk i dhe mbaj një 20% për vetë, në do të bëj këtë, një rezervë, po jo, aji është, nuk është 100%, aji është 1000%. Shprehet kështu të thosh sa të do, është kështu apo është i të reshu? Shiko, kemi një marrëdhënie, ku ne absolutisht që e shprejmë dashurinë, po me gjeste. Po, në momentet staktuara është vulnerabël, unë e di se sa i ndjeshëm është ai dhe në momente kur nuk është mirë shpirtërisht, unë e di që ai nuk është mirë dhe pa që nevoja që ai të më tregoj ose të më rrëfet, dhe unë thjesht i shkruaj dhe kam kuptuar një gjë që e them shpesh, kur kam filluar të humbas njerëz të rëndësishëm të jetës time, është shumë e rëndësishme që ata që duam fort t'ja u themi për ditë, ose t'ja u themi tani, mua me erdhi për shumë që të them të dua shumë, jam shumë e lumtur që të kam vlla, ose jam shumë e lumtur që shumë krenari që të kam nënë, ose që të kam baba, dhe unë e them. Ty. Ma thonë, po, ma thonë. Në format e veta, ndoshta jo gjithmonë,
Por ma thon, nuk mund të them që nuk e thot. O lokut ka thënë ja dy fjalë. Jo. Do më bëni prapë për të qaj. Ja ndikim këtu. O loku, pse të gjithë mendojmë për ty për të të bërë një surprizë nga ne? Jo për gjë, po se meriton. Çkusur ka mund tani të gjej kohën për të menduar çat shkruaj për ty. Ej zot taksirate jete. Nese, doja të të thoja që jenë një ndër arsyet që mbaj kokën lart dhe modeli perfekt për të zhgënjur të gjitha pritshmërit që ke pasur për mua, duke të manipuluar me ato mënyrat e mia dhe diçka. Faleminderit. Sa është lodhur loku, ma mirë mandja se nuk është shumë i mirë me fjalët. Dhe zakonisht format e ti të tregimit të dashurisë janë kur më ble dhuratat që dua, se unë gjitha dhuratat e shtrejnëta, nuk i ble vetë, nuk ja kërkoj as burit, ja kërkoj motrës, se motra i them. Se këshu e nga të smojë, motla. Edhe është gjithmonë ai, do me thënë që është jashtë zakonshëm. Është fat i madh që çfarë i bëra ato fotot në Instagram, janë nxjerr kur flë, kur është në gjendjen e tij më të keqe. Kjo është marrëdhënia jonë është fantastike, domethënë. Ne të dy në fakt jemi bullizuesit e familjes, sepse porta është gjithmonë e vogla. Se unë me vllajin ne jemi mësuar, domethënë që ngacmohemi, kemi batuta pikante, domethënë të një niveli që e prekim njëri tjetrën atje ku s'mban më, po kjo është e bukura e marrëdhënies, kurse kjo e vogla është më diplomate, është si më e tërhequr kjo. Edhe duke qenë se Jona ka qenë jashtë, nuk ka qenë prezente, dhe s'ka qenë e lidhur me ne siç kam qenë unë me Florin, se unë me Florin kam qenë, domethënë, në momentet më të vështira të familjes tonë, ne të dy kemi bënë shpatullat familjes, edhe pastaj kemi rritur edhe Jonën të dy bashkë. Ka ndodhur mos flisni ndonjëherë me vllajin? Po, kemi pasur një periudhë. Sa ka qenë periudha më e gjatë kohore? Ne nuk kemi folur. Po pse? Çfarë ndodhi që s'folët? Pati një kështu një nga ato revanshet e Florianit që mori kot, domethënë, për një gjë që e kuptoi që ja futi kot. Por ka qenë një moment i vështirë dhe shumë stresues dhe për atë, edhe unë nga ana tjetër nuk është se isha në më të mirën time, nuk isha shumë e qetë, edhe thjesht u keq kuptuam. Po si ka pasur? Kemi bajtur. O loku, pse nuk flet o loku? Një tre. Jo, në fakt kam qenë unë çuditërisht që i ke folur lokut, që i kam folur, po. Sepse e dija, po unë e dija që ai e vuante, po thjesht nuk, domethënë, u dita shpreh. E kishte prishur muhabetin, po s'po dinte se si që ta thyen ta akullin, edhe të them të drejtën, unë i kam hequr, domethënë, unë kam vdekur egon kur vjen punat e njerëzit që du fort. Ti mbarove shkollën fillore në gjimnazin e qytetit tënd. Po. Unë kam filluar tek 28 nëntori dhe pastaj kam qenë taje xhindole. Në klasë 7 kam ardhur taje xhindole. Aty pastaj jam ritakuar prapë me shoqen time të fëmijërisë, se me atë jam njohur herët që në klasë të parë. Edhe pse shtriga kur kam ardhur, sa ato ikën më përpara, nga që atje kishin frëngjisht, ato donin anglisht, lëvizën më përpara. Unë kam ardhur një dy vite më vonë. Edhe në fillim ishte kështu, zyshe pse me ne do ulet, se ishte bashkë me një shoqen ton tjetrën, që ishim shoqet ngushta aso kohë, po ne jemi dy vetë, as mund të jemi tre, dhe unë shkreta isha kështu sa kisha ardhur në një klasë të re dhe thash, "Okej, ku të më ulen, do ulen", po pastaj që nga ai moment. Kishe flokët dhe natko? Jo, se kam pasur kështu. Si kam e kam pasur të shkurtra dhe i shtria, sepse i kapja dhe mundoja kaçurela. Jo, nuk i doja dhe nuk e dija që i kisha kaq kaçurela. Këtë zbulimin e kam bërë në vitet 3 në gjimnaz. Njerëzit shkojnë në parukeri për t'i bërë me orë, me orë t'i shtrije. Kushti kishte prerë mami, se prindrit na i prisnin flok, mami prisnin me tas. Dhe gjaj, diç më kam bërë mua, duke qënë se babi im ishte jashtë, unë kam qënë e gjatë, e zhvilluar, bia në sy dhe ma ishte ajo frika, do mos pas ishte kjo 94-95, pas taj 97, që kanë qënë po ashtu vite të vështira. Edhe mua mami mi preu shkurt flokët që thua ti... Që të duke si djallë, që duke shakë shu që mos të bia, se unë i kam pasur flokët shumë të gjata. Edhe mi kapte, mi mbante mami kur isha me e vogël, dy gërsheta, dy bishta, pas taj fillova unë mora zhvillime njërën tjetër, ta
Ti këpuc një gëshër u kësaj se burin se kam. Si shte dhe kjo ideja që ndjeje pa mbrojtur njërën tjetër, por unë nuk ta falë, mami. Që më ke bërë ashtu shumëtuar në vitet më të bukur. Të pas ka krasitur, mami. Fatma, me gjitha të më pas do të vinte universitetit. Ti erdhe në Tiranë dhe studiove në Tiranë. Për filozofi, sociologi. E zgjodhe vetë këtë dek? E zgjodha vetë, kisha qef në fakt juridikun. I kisha hedhur të dyja, po pastaj më kanë dalë me vones, dhe kur më dolë në të dyja zgjodha filozofi, sociologi, sepse e ndija ma afër, ishte një degë që e dashuroja, kur kisha bërë shumë. Jetën të ndë. Në shumë aspektet e jetës. Do më dhënë, është privilegj që të jesh student filozofie, dhe sidomos si atyre viteve dhe me profesor që kam pasur unë, ka qenë privilegj shumë i madh. Dhe unë mendoj që filozofia është një nga ato lëndë që duhet të jepet në çdo universitet. Dhe më thënë, analiza që ti i bën mendimit, kritika që ti zhvillon, fakti që ti nuk kërkon një të vërtetë absolute, ose nuk i shikon njerëzit situatat, rrethanat, bardhë dhe zi, por ti kupton që ka një gamë të gjërë ngjyrash aty brenda, kjo është një nga lehtësirat më të mëdha në jetë dhe është shumë e thjeshtë pastaj që kur ti përballesh me njerëz apo me situata apo me rrethana të tilla, të kuptosh që okay, Rozi nuk mund të jetë thjesht e keqe, Rozi nuk është thjesht e zezë. Ka disa ngjyra në për të. Po, ka situata të caktuara. Pikërisht të dish të janë nxjerrësh. Ose arsyeja pse Rozi është kështu, ose pse kjo situatë është kështu, dhe çfarë mund të nxjerrë më të mirë nga kjo situatë. Kur vendose të studiosh për këtë dek, çfarë mendove se do të bëheshe në të ardhmen? Unë e them shpesh, sidomos kur më ftojnë në universitete për këshillim karriere dhe për të ndjekur degët, që nena kanë thënë një fjalë shumë të bukur kur orën e parë të leksionit. Nga kjo klasë ju dilni gjithçka ose asgjë. Pra ti del nga shkolla e filozofisë si student filozofie. Ne atëherë kemi pasur me mesatar, dilje mësues, sociolog ose student filozofie. Edhe ti shkoje në shkollë për të mësuar. E kam ngulitur fort në mend. Po, dhe un kam qenë nga ato që çaja se merja 8 në fakultet, se kam zhgënjur mamin dhe babin. Te kafet e shkollës çfarë ndodhte? Te kafet e shkollës un nuk është se kam pasur në një marrëdhënie, le të themi, që të lija orët e mësimit. Kam qenë kështu unë. Kafja e fakultetit. Jo e fakultetit tim. Një shkëmbim i rastësishëm, se e diku një pëlqim shkarazi, do të bëj piknisja e një insistimi për të ritakuar, për të rigjetur, dhe për të bërë më pas të pandashëm me këtë djalin këtu. Sot e 17 vite më parë. Në fakt kemi qenë te fakulteti i ekonomikut, sepse tek ne nuk ishte çuna mjaftueshëm dhe ata që ishin nuk ishin shumë të gjatë për mua. Kështu që unë duhet merja rrugët bashkë me kushërirën time, e cila studionte te ekonomiku dhe pija kafe andej, se kishte si më shumë çuna për të parë. Dhe te kafja ku ishim njërën nga ditët, bashkë këtë zotërin. E bukura ishte që në fakt, unë isha duke flirtuar me dikë tjetër. Asa e bukur. Pra, kishtë disa ditë. Ta ti tjetërit nuk ja kemi foton. Dhe, ta ti që flirtoja. Jo, më mirë, nuk është gjë. Edhe, unë flirtoja me këtë tjetër, se kisha parë, okej, më duke i lezeqëm, po kjo ishte kështu nga këta qulacët që ti e shikojnë edhe kaj, që asë i gjë. Edhe qulacë, edhe që shikojnë da. Kështu, kishte më shumë turpa ise sa unë, do me thënë. Dhe një ditë, ja beh në derë, këzotëria këtu, për parim kadriaj, dhe ishte me të vërtet dashuri me shikim të parë. Ishte bam, në më sa e parë, ishte kështu, wow, i thashtë asë e kështu. Nga regjia më thonë dhe për parimi, direkt për parojtë të ty. Po. Ne atë ditë në fakt nuk u përshëndetëm, nuk ishte ajo dita që ne folëm. Ka qenë dashuri me shikim të parë për ty? Për mua po, absolutisht. Po për të? Ashtu thot dhe ai, po se di. Nuk jemi të sigurt për të. Nuk e di. Ai thot që ashtu ishte dhe ishte diçka e shkruar në yje, sepse Pepi kishte mbyllur shkollën, kishte thjesht për të dhënë diplomën. Dhe do të largohej në Kosovë. Do kthehej në Kosovë dhe ishte çështje ditësh.
Çështja e ditës ishte fakti që un do merja sezoni dhe nuk bëj fjalë që un të dilja kur kisha sezon, sepse isha studente sistematike dhe mbyllesha në shtëpi. E pash, atë ditë ne nuk u takuam, nuk folëm dhe në datë dyshkurt, që është edhe për vjetori ynë, ne jemi takuar, un kam shkuar tek lokali, shumë rastësisht dhe ishte plot lokali. Kur ai vjen, do më thënë, as 2 minuta para se ai të vi aty, lirohet një tavolin që ishte përballë nesh dhe ata janë ulur atje. Tani unë kisha me kuriz. Edhe më thot ajo kushorira që, wow, a erdhi ky kraj. Qatë kishe vesh një bluzet zez, zyli bukur. Edhe unë këshu me vërtet edhe kthejmë këshu si me spond. Dhe këshu, wow, dhe ngrije mund tani shkojnë tualet. Luj buzët me glos, edhe ju ule për balë si zonjë, rasësisht, jo se. Aje mori sinjalin, unë grit nga tavolina e ti, erdi aty tek ne, unë sa po i thoja, që moj, sa po më shikon, një hije zezë si për kokës. Për para. Mund të ulem, se ishte muzika shumë e larë. Po, i the mund të ulesh, edhe dritesh e tëra, tani çfarë të bëja unë, ç'sh ky që vjen kështu direkt në tavolinë? S'doja hiç ti praktikisht. Jo, unë doja, po s'isha mësuar. Se isha mësuar që shikojmë, shikoni kaj secili për sa vjet. Jo, për të ulur jo, nuk deri te shikimi ishte ti po, në atë po, moment. Po. Edhe ul, pastaj nga ty pjesa Filologi tjetër shka. Pastaj është sa ishte data the? Dyshkurt. Datën dyshkurt. Çfarë ndodh çdo muaj në datën 2? Çdo muaj në datën 2 unë marr një trëndafil blu, që është simboli dashurisë tonë. Edhe vetëm trëndafil blu. Çfarë është? Ose një lule dielli. Ose një lule dielli. Po, që janë lulet e mia të preferuara. Tani unë nuk quajmë për parim. Dhe pse nuk është data 2, ne do kemi datën tonë të takimit. Dhe ti përveç përparimit ke dhe Rozanën që të t'japi një lule dielli. Tre lule dielli. Po. Që je ti, është përparimi, është dhe djali yt. Kian, dashuria. Shumë faleminderit. Pra ishte çift i ri me plane shumë të mëdha. Po, kunas, dhe me asgjë në vi. Kunas një moment nuk kishit martesa në plan. Asnjëri nga të dy. Por çudi martesa ndodhi. Jo, s'ka ndodhur, po. Për parimit të ka propozuar, dhe me thënë, po, nuk ka ndodhur po, festa. Po. Po propozimi është bërë. Si po. Të propozoi? Shiko, propozimi ka qenë shumë i bukur, sepse e para njërë ne unisëm të dy me idenë që kjo ishte një gjë, okay, e bukur që po në ndodhe, kishte shumë emocion, shumë kimi, por nuk ishte një gjë serioze, sepse ai realisht kishte planet e veta dhe ishte një student që sapo kishte mbaruar dhe s'kishte asgjë në vi. Unë ndërkohë që kisha karrierë, ç'ne unë do martohem 40 vjeç, s'jam unë për këtë punë, ta kesh të qartë, i thash, unë s'jam për gjëra serioze, futë në kokë këtë. Shumë mirë thajë, edhe unë s'jam për gjëra serioze dhe i kam bezdikur mi bëjnë këto muhabete, shumë bukur ja ku jemi. Leta jetojnë. Leta jetojnë dhe pikërisht për faktin që ne kemi marrë gjërat ashtu siç kanë ardhur dhe jemi bindur thjesht zemrës dhe ku na ka çuar ajo, besoj që ky është një nga sekretet që ne jemi këtu sot dhe që jemi bashkë dhe ruajmë të njëjtat emocione, të njëjtin gazellim, të njëjtin dashuri, na merr malli një lloj kur bëhem pak ditë që nuk e shikojmë njëri tjetrin. Po. Dhe kjo puna e propozimit në fakt ka ardhur shumë më shpejt nga unë që prisja, edhe pse ai tha i pari sigurisht të dua, unë kam qënë shumë kokëfort, kam qënë shumë skeptike, vija nga në fakt nga një qytet i vogël. Ja këtë në akoma, apo akoma si ja këtë në qëtë? Se mos po e pretë. Ja. Ta një atë në gjdo moment të mundshëm të ditës. Ta është mos ke arruar. Se shumë pun, ti bën shumë pun. Dhe një moment, jo, kam arruar, ti them të dua. Jo, kjo është një nga gjëra që nuk harroj kur. Do më thënë, ai nuk harron kur të më puthi në mëngjes kur del nga shtëpia, unë nuk harroj kur ai është në punë dhe kur unë mbaroj këto gjërat e mia të mëngjesit, i them telefonat e parë. Po. Dhe po thoja që ishte ai që më tha të dua, po unë vija nga një qytet ku isha arritur pak me frikën nga meshkujt. Pra kur dëgjoja histori që shoqjet e mia ishin martuar me njerëz që si donin, kishin
dy fëmijë, ishin sklave në atë marrëdhënie dhe mami në një farë mënyrë për të nxitur këtë mekanizmin mbrojtës, më thoshte ti do bësh njerëz zonjë vetes, do mbarosh shkollën, do bësh karrierën, do jesh në këmbët tua dhe pastaj do mendosh plane për të fejuar, për të martuar, dashur të të mbrojë. Se burri është aty. Domethënë tërkohon isha këtu, burri është aty. Ti një herë ke këto gjërat e tua. Dhe unë isha tërkohon me një kështu, me një mbrojtje të jashtëzakonshme dhe thosha nuk ka ç'më duhet mua kjo gjëja se po më marrin para ndjenjat edhe po harroj pastaj. Ti e dije që kishe burrin aty, ta kishte thënë mamë. E kemi ruajtur këtu. Aty. Po se ku ishte aty ti nuk e di. Dhe kjo më bënte një çik që të stepesha, të kisha frikë, të isha skeptike, ta vija në 100 milion lloj provash, derisa u binda pastaj që ai vërtet më donte, që gjitha kjo ishte vërtet ashtu siç po e shikoja, siç po jetoja dhe pastaj unë dorëzova. Se unë këtë kam. Unë s'mund të jem dot një marrëdhënie, çfarë do lloj marrëdhënie? Nuk jam dot me rezerva. Pra nëse jam e dashura jote, nëse jam shoqja jote, nëse punoj diku në një vend pune, unë nuk e bëj dot. Do jem mund të 10, po 20 e kam për vete. Ti nuk je. Jam shumë e vështirë që 100%. Unë jam 100%. Prandaj kam tu të vështirë të hyj. Ne 100% që do shkojmë pak në publicitet, mos u largoni, do të rikthehemi në një gotë roze, jemi me Fatmën, me Fatmarelën. Le maçë maçë. Eu për ti. Eu për ti. Çfarë janë çorapet para softin? Çorapet para softing janë zgjidhja më inovative për kujdesin e lëkurës dhe shputave të këmbës. Janë çorape eksfoliuese me efekt peeling, të cilat zhveshin lëkurën e padëshiruar të shputave të themrave të çara, duke bërë këmbën shumë të butë dhe të hidratuar. Para softing ka në përmbajtjen e saj acidet AHA, BHA dhe ekstrakte bimore, duke rigjeneruar dhe hidratuar këmbët. Rezultatet e para duken pas 5 ose 7 ditësh nga përdorimi. Metoda e aplikimit është shumë e thjeshtë dhe mund ta lexoni pas paketimit. Përdorim komod në kushte shtëpie. Para softing për këmbë të buta si të bebeve. E gjeni në çdo farmaci në Shqipëri dhe në Kosovë. Para softing. Jemi rikthyer në një gotë roze, por jo me vetëm e Rozin, por dhe me Fatmën. Fatma, ishim te propozimi, do ma thuash kur erdhi propozimi, si e bëri propozimin? Dhe ishim në dërmi, që thua ti. Që tha shumë. Aha. Kështu. Kishim parë një dokumentar me pinguinët, ku thuaj se pinguini, kur e gjen partnerin e gjen për jetë dhe propozimin, pinguini e bën me gurin më të bukur që gjen në breg. Po. Dhe nga kjo gjëja, ati ju kujtua se e kishim diskutuar dhe bën një xhiro buz bregu të detit dhe gjen një gur në formë zemre dhe vjen më thot, shpirt, do jesh pinguini për jetë. Dhe ti fillove kërcim dhe pinguinit. Doj që ti jemi bashkë, tralala, tralala, se është shumë i zoti me fjalët, besoj, meret me mëndë, për deri sa ma ka bërë trurin dhe allë. Edhe kështu. E ke ende atë gurin? Po, po, e kam. Ja kemi treguar edhe Kijanit, ma dje. Dhe në basë të gurit, jemi këtu. E, ca ko më vonë pastaj. Ne kemi historinë e gurit dhe historinë e petullave, që janë dy historitë më romantike të lidhjes tonë. Petullat janë fantastike, se ka qenë një moment shumë i vështirë ekonomik për të dy ne, sa kishim mbaruar shkollën, ai s'kishte filluar punë, punon të kamarier, sa kishte filluar të punon të kamarier, unë s'kisha gjetur akoma punë, isha në përfundim të vitit fundit, edhe ishin nga ato ditet për shumë që kishim 1000 lek, në kuptimin e vërtet të fjalës në xhep, edhe vinim vërdall, bënim një xhiro, që unë mbaj mend si kohët më të bukura, sepse ti bësh dhe kreativ, sigurisht kur je me njeriun, sepse shpik gjëra. Edhe po vinim, po bënim një xhiro rreth e përqark lagjes, ishte Shën Valentini. Dhe po qeshte me të madhë, se ishin gjithë njerëzit rrugës e njërën tjetën. Dhe unë që i them, pa hëmë, shpirë, tërkju Shën Valentini, njerëz kanë ardhë nga anë e anës, dalin gjezdisë, ti s'më bëre mua një dhuratë. Dhe kishim një pasticeri aty afer. Kësi që ishte shkoputet dhe shkon aty brënda. Unë merja gjithmonë petulla me sheqerë se mbaroja, disa. Edhe kjo merë petulla me sheqerë dhe thotë, shpirë në bjullës jetë po. Të hapi sytë, edhe më tregon. Petullon me sheqer. Petullon me sheqer. Edhe ka qenë një nga gjërat më të bukura, më të ëmbla, do më thënë që me ato rrethana që kishim si dy student të vegjël të mirë të marrë. Keni shijuar dhe ju kanë lënë kujtime të bukura. A ka qenë mrekullueshme. Dhe pastaj nga ky momenti, momenti petullave, nga dy ju bë tre. Pa. Të më flasësh pak si kanë qenë emocionet.
Shiko, në fillim... E të qënit nën, për herë të parë. Kur unë e kam marrë vesh, ka qenë tronditje, sepse unë nuk ishte një gjë e paplanifikuar, po, ishte, ne e kishim menduar, po unë me planet e mia të mrekullueshme, kisha menduar të ca vite më vonë, sepse nuk ishte momenti më i mirë nga ana e karierës për mua, isha e pa stabilizuar, kisha lëvizur diku tjetër, po mendohesha ç'a të bëja, si ta bëja. Dhe ka qen pak shokues dhe mua më vjen keq që nuk e kam përjetuar atë momentin e parë siç e përjetojnë. Atë gëzimin e madh. Po, shumë veta atë gëzimin e madh. Megjithatë, më njëherë pas kësaj shkundjes parë, kur ne u pam të dy në sy se në fillim unë shikoja kështu sikur kishte bërë krimin më të madh, ti ke fajin. Dhe çaja. Pastaj kur ishim të dy bashkë që po rinim dhe po shikoheshim dhe është vjesia. Ky njeriu, domethënë, është njeriu im sot edhe në 1000 vite të tjera sepse është ndër të vetmit që mua më jep një lloj sigurie, kështu nga hiçi. E kupton të tipit që e tim ke mua, mjafton që un jam këtu po ne do t'ja dalim ballë dhe do të zgjidhim të gjitha gjërat e tjera. Dhe kur më ka parë me atë vështrimin e sigurt që çfarë ska ne kemi ja kemi dal. Se gjëja që mua më bënte të vuaja ishte fakti a do isha un në gjendje që t'i jepja fëmijës tim atë që kisha unë në kokë, kjo më bënte që të ndihesha keq. Kush ja vuri emrin djalit? Kianit, ne kemi zgjedhur disa emra. Për mua ishte shumë i rëndësishëm emri dhe energjia që do mbante emri. Edhe Kian e vendosëm të dy. Domethënë sa e kemi dëgjuar, unë kur kam lexuar dhe çfarë do të thotë emri? Kian ka kuptime në shumë kultura të ndryshme të botës. Një nga kuptimet e veta është udhëheqës. Mendohet që është prejardhja e fjalës king, pra ka qenë njërë Kian, pastaj ka qenë king. Tre nga udhëheqësit më të mëdhenj pers kanë qenë me emrin Kian. Por nga ana tjetër në Pakistan do të thotë është titull i lartë dhe do të thotë ai që na bëri bashk. Në kulturën aziatike është Reze Dielli. Në hebraisht është Hiri Perëndis. Edhe në arabisht po ashtu ka të njëjtin konotacion. Djali më shumë në karakter ka Fatmën. Nga Fatma ka marrë, apo ka marrë nga babaj? Ai është një miks jashtëzakonshëm i personaliteteve që janë në genet e ti. Unë nuk e shikoj Kianin si një Fatma apo si një Pepi. Kian është një gjë tjetër totalisht. Vec. Do më thënë, unë mendoj që fëmija brenda vetes vetë ka mira potenciale, fala dënës, për të marrë tipare psikologjike nga shumë njerëz që janë aty brenda mix. Dhe është detyra e tij që të përzgjedhje. Ne jemi thjesht bariu. Pra, unë nuk shikoj tek Kian, nuk projektoj tek Kian veten time, bashortin, babin, mamin. Është e mirë kjo që thua, shumë e mirë. Un shikoj një individ i cili ka gjërat e veta të veçanta dhe është unik në llojin e vet. Dhe unë jam vetëm bariu që e udhëheq këtë karakterin dhe këtë individin e ri që po zhvillohet për ta çuar në rrugën që unë mendoj se është më mirë. Ke menduar që do të rinim vetëm me një fëmijë apo jetës nuk e dihet? Jo, nuk e kam menduar që do jem me një, nuk e kam menduar që do jem me të dalin as planet. Se ti bën planet të dalin edhe do përfundosh në katër pastaj. Këtë kam thënë, mund të jetë një, mund të jetë edhe katër. Nuk çfarë është për ty familja tani që ti e bër vetë nën ose të kujtohet ndonjë fjalë që e thoshte gjithmonë nëna jote dhe sot ti ja thua djalit. Do më kujtosh kur të bësh mama vet. Atë e thon të gjitha. Dhe realisht ti kujtojmë. Absolutisht. Lidhja që un kam me mamin pasi jam bër mami vet, është e një tjetër niveli. Cila është gjëja që ty nuk të mungon kur nga prindrit? Edhe sot që je nën vet. Kush është ajo gjë që ty nuk të mungon? Për kujdesi. Do të thënë unë për ma, sidomos për mamin, patjetër që edhe për babin, po babi ka ato format e veta pak më burrërore, më ndrytë të shprehurit të përkujdesjes. Ato telefonatat e mëngjesit edhe të mbrëmjes i ke për herë. Ato po e po, por edhe të trajtuarit sikur unë jam 8 vjeç, sa kian. Pra unë kur vetet e mami, lërë me mos ështëroj se e bëj unë, shtron tavolinën, haj e këtë, pasaj ti sa mbaron atë, të bëj këtë gjën tjetër, o ma, po sa mbarova, mirë me mirë, po mos të kavaj të urmëndja për shumë, të bëj, kam dy gjëra, të bëj dhe të, këtë trajtimi se kur ti e gjithmonë e vogël, edhe jo vetëm të shpia saj, po dhe të shpia ime, se ne jemi afer me shtëpi. Djesh do njëre lëm pas dore, se dashurin tani e kanë kaluar djalit. Jo.
është mami im është e jashtëzakonshme, nuk e di, domethënë, mami i gjithë secilit kanë përshtypjen sepse sidomos nënat shqiptare kanë një gjë kështu, kanë një gjë ekstra, nuk e di. Nuk e si di çfarë. Si ka lidhje babi me Kian? Tjetër nivel. Tjetër gjë absolutisht. Është dorëzohet ai. Domethënë, ai burri që kam njohur unë kur e kam pasur baba që ka pasur autoritet. Me ne, mu se kam parë ndonjëherë babin të duke më bërtitur, ose edhe mami thot, por normale, se ka qenë turist në Shqipëri. Por ka qenë gjithmonë autoritar, me Kianin është totalisht, do më thënë, me Kianin, unë kam zbuluar dhe mamin dhe babin tim ndryshe. Do më thënë, dy qenje super vulnerabël dhe fëmi, do më thënë, të dorëzuar para një fëmije. Të dorëzuar totalisht. Kur Kian për shkakun ngrihet dhe thot, "Gjyshin e tani do luajm, babi im është në gjumë, ai e zgjon me jastëk, babi im është në këmbë." E kupton? Edhe është kështu 20 vjeç me energjinë e jashtëzakonshme të një çuni të ri. Si mendon? Se ndjen, çfarë ndjen nëna jote kur të shikon që je një grua e realizuar me familje? Shikoj, di çfarë më thot gjithmonë mami dhe është një nga gjërat që mua më dhimbset shumë. Brezi mamave tona, fakti që për kohën që ato kanë jetuar për mënyrën se si kanë qënë gjërat, vetja e vetë ka qënë gjithmonë e fundit, do më thënë e pa logaritshme. Pra, një njeri që jeton për familjen, familjen, për fëmijët, që jeton për të shërbyer bashkëshortit, që i shërben bashkëshortit, që bën punën, që duhet i përkushtohet shtëpis, një vetë. Kam frijuar jetën e tyre, kam frijuar vetë. Dhe do të thënë ti befa se shikon e shikon sot në këtë moshë dhe me gjithë sakrificat që ka bër, po si të sheh ajo? Sigurisht që ajo ka një breng, se si të gjitha nëna tona e kanë. Dhe një nga gjërat që më thot gjithmonë, po për ditë është të lutem bëj qefin vetes. Të lutem Fatma gjej kohë të llastosh veten. Të bësh durata për veten, të dalësh, të shijosh shoqërinë. Ta marr mamin tënd një 3 ditë dhe unë në shtëpi se po më pëlqej kam ato gjëra. Është jashtëzakonshme. Duke qenë se unë se kam, është jashtëzakonshme. Por ka thënë dhe disa fjalë të tjera përveç këtyre. Ja ndjek. Erdhe në jetë në momentin më të bukur dhe ishte një ndjesi përrallore kur të mbajta në krah për herë të parë. Fatma, sa i bukur është ky emër. Dhe sa kujtime të bukura që më sjell, sa rrugë të gjatë kam bërë me ty, të kam trajtuar për herë si motër dhe si vajzë, ti ishe dhe do të jesh gjithë çka për mua. Ishe fëmia i parë dhe të prisja me kaq shumë kënaqësi që të hapje sytë në këtë botë. Kur ti erdhe në jetë, unë u ndjeva si kur kisha pranë meje një ëngjël. Kanë kaluar shumë vite të keqen mami, por për mamin, ti ngelesh për herë ajo Fatma e bukur, me sytë e kristalt, ashtu siç unë ndëroja që ti kishe. Të qenurit nën është një bekim, dhe ti besoj tashmë e kupton këtë ndjesi. Të kam dritën e syve të mi, je shpirt i shpirtit tim. Për mamin, ti do ngelesh gjithmonë Fatma e vogël, e bukur, energjike, e mençur. Të uroj gjithë të mirat jetë e mamit. Paqen jetë të gjatë, shëndet, mbarësi, dhe atë trimin e vogël që nëna e ka si dritë, ta kesh me jetë dhe dëshiroj me gjithë shpirt, ta shijoni çdo moment që keni bashkë, bukuroshe e mamit. Ke një vend shumë të veçantë në zemrën time, të kam shpirt. Nuk më besohet. Nuk u besoj që të paska dhënë dhe foto, pa mirë. Më dha dhe njësa gjëra nga beratë, dhe të jashtë, se i kam bërta me duart e mi atë keqe nëna. Ata janë të dy shumë diskretë, si që keni parë, nuk mami zbëjt fjalë njërë që unë të nxjerë në ndonjë foto ose në ndonjë postim, se realisht bëjt keqë, nuk preferon fare që tjetë pjesë e kësaj. Po fatmirësisht mua më duan nënat shumë. Edhe ti më ke habitur, dhe bravo të qoftë. Dhe faleminderit, është një super dhuratë. Wow, aq më bëra. Falenderoj nënën tënde, e cila u tregua shumë e gatshme për çm pjesë e një gotë roze. Një ditë do ta ftojmë në studio. Është fantastike. Domethënë,
nëse unë jam personaj, ajo është super personaj. Po, është super personaj. Tash, Darda bie në ndaj. Sigurisht, një vend të rëndësishëm, zë dhe karriera. Si u gjende në ekranin e madh, Fatma? Dhe si u gjende me Ulonën? Unë u gjenda kot fare në ekranin e madh, se as kisha në plan, edhe pse ishte nga ato gjërat që... E ke parasysh... Unë mendoj që ne manifestojmë kështu në mënyrë subkonshe. Edhe gjërat që bëjmë, pastaj kur shikojmë më vonë në atë tablon e madhe, e kuptojmë pse i kemi bërë, edhe pse për momentin nuk është se kanë shumë kuptim. Që e voglë, unë jam marrë me aktivitete, prezentoja këto konkurset, kush reciton më bukur, në për palate, beratit, në palati kulturës. Në për mise? Jo, në mise jo. Nuk e marrë pjesë në mise asnjëherë? Unë kam qenë gjithmonë ky tipi që vija në loj, ose jo tallesh apo kshu bëja. Pse jo në përmisë? Apo humor... kisha të modën e flokëve që të kishte bërë mamë dhe zdilje. Jo, bëja bëja humor gjithmonë me këtë pjesën që këto që bëjnë si të bukura, se kam qenë tip çuni, le të themi, dhe gjithmonë shumë shakatore, nuk kam qenë tek pjesa e pjeshkave. Kishe ironi. Bëje ironi. Ironi, autoironi, sarkazëm e gjitha me radhë dhe madje mbaj mend kur ka ardhur Vera Grabocka në Berat, atëherë për miset. Edhe vinin në çdo klasë që të zgjidhnin gocat, thoshte të ngrihen gocat më të gjata në këmbë. Dhe në klasën tonë ishin 4 veta që ishin më të gjata se të tjerët. Dhe unë që a bëja zyshës me sy, se aso kohë e shikoja dhe pak kështu si me nënvlerësim që marrin këto fyçkat, se këto që sëmsojnë. Se unë jam e mençur shumë, ku kam unë me këto gjëra? Edhe po është gabim, është shumë gabim. Edhe i them zyshës që ja bëj kështu me kokë që se mos më ngresh mua, domethënë se çu ka mund. Ka mund të mëse. Edhe po të doni dhe mund vi për të prezantuar. Po me Ulonën si u taku? Ishte një propozim që më bë, unë fillova si asistente produksioni në fillimet e mia në Vision Plus, pastaj u largova që aty, fillova në radio, kam qenë fillimisht në Kiss FM. Nga Kiss FM i kalova në Energy Radio dhe aty u bëra bashkë me Aulonë. Kisha një marrëdhënie me Aulonë, që ishte marrëdhënie zyrtare e-maili, sepse unë punoja për gazetën Paloma. Aulona kishte dëgjuar për sensin tim të humorit. Dhe që isha gazetare shumë e mirë, isha në fillim edhe mia atëre. Edhe më bën propozimin për një rubrikë që ne që ishte në gazetën Paloma atëre. E mbaj mend atë rubrikën e famshme, Brenami, me atë rubrikën që nuk ka ngelur njerë pa marr, pa mkërcënuar, pa më shantazhuar. Unë të kam patur këtu, hal në sy. Ajo thosha me kaçurela. Le të jemi të sinqertë deri në fund, Fatma. Jo vetëm, motër, jo vetëm. Ne mbaj mend takimin ton të parë, të kam parë në një klub, duket në blok, ka qenë një klub kur të pashtash, se mos më afrohet në tavolinë e kaçurë, po. Ke patur një fustan pink në atë kohë, nuk të heq nga mendja, më ishe bërë fiksim në kokë. Sa vite ka misia juaj me Ulonën? U bën 10 vite. Zieri që nga emisioni Silikon, ne kemi qenë bashkë pastaj në rrugtimin tonë në thumbë dhe ka debate zieni, keni jeni zë ndonjëherë? Asnjëherë. Po si ka mundësi se ti je dhe shenja e demit? Unë jam dem, ajo është gjetar, por kemi shumë gjëra. Shiko, mënyra se si jemi rritur, gjashmëria e mamave tona, na bën që shumë gjëra parimore ti kemi të njëjta. Dhe kur ti ke një themel me të njëjtat vlera dhe të njëjtat parime morale, është shumë e lehtë që të merresh vesh me dikë pavarësisht se ne jemi diametralisht të kundërta me njëra tjetër. Kemi shumë debate, kemi shumë grindje, po janë kështu, janë një çështje, nuk kanë asnjë lloj peshe. Mirë, ti fole për Aulonën, po rri dot Aulona pa folur për ty. O zot Rozan. Mendon do kesh gjithë jetën burrin, nënën, babain, fëmijën dhe Aulonën. Beni vjen gjithmonë me ne. Ja e ndjekim. Dhe është kënaqësia më e madhe. Buqë jemi dashur. Jam bërita me dhe kësaj dite, unë që të shkruaj një letër dashurie për ty. Edhe pse, për të qenë sinqert, unë kam qenë gjithmonë ajo që dashurinë ta kam shprehur me fjalë, puthje, përqafime, se ti ke qenë gjithmonë shtriga në marrëdhënien tonë. Por, letra mungonte në CV-n time të dashurisë për ty. Buqi, u bën shumë vite që njihemi, punojmë, qeshim dhe qajmë bashkë. Jam e bindur që profesionalisht nuk do t'isha këtu ku jam sot, nëse këtë rrugtim nuk do ta kishim bërë bashkë. Mund të kisha qenë më keq, por mund të kisha qenë edhe më mirë normalisht. Një gjë ama e di me siguri, që të kaloj ditët e mia me ty, nga mëngjesi deri në darkë, është një ndër gjërat që më mungon më shumë.
më mungon të ha biskota dhe brioshët tanë të preferuar. Më mungon të zihem kur më lihet të prisja nga 30 minuta në makinë. Më mungon regjistrimet tona, të cilat shkonin 3 orë, 30 minuta xhirim dhe 2 orë gjysmë shaka humore të qeshura. Më mungojnë batutat të cilat i bëni me mendje, pa pasur nevojë fare për fjalë. Mbi të gjitha, më mungon të jem shtatzën me ty. Do me thënë, të jemi shtatzën në të njëjtën kohë, jo të më lështi shtatzën. Bushi, edhe pse shihemi më rrallë, se jemi gratë ngarkuara me punë shumë tani, jo më çupolinat me shumë ëndra në redaksin e Palomës apo shkallëve të Blicit. Takimet me ty, apo mesazhet ku bëjmë shaka me gjithë botën, janë ndër momentet e preferuara të ditës. Ti e di që të dua shumë dhe gjithmonë do të dua, sepse ke qenë dhe do të mbetesh një ndër pjesët më të bukura dhe të rëndësishme të jetës sime. E jotja për gjithmonë, Buqi. Është bukur kur ke në jetë miq të tillë. Unë jam shumë e fat. Nuk kam një rreth të madh shoqëror, sepse është ajo që thash, unë nuk di të jepem 70% ose 50%, kam njoje, por kam shoqëri të vërteta ato të rrethit tim të ngushtë, si kjo me Aulonën, dhe në këtë botën e çmendur të televizionit, ti e di se si është bota e showbizit, është një çmenduri e vërtet, është jashtëzakonisht fat i madh që të kesh një njerëz si Aulona në krah. E di që unë jam ajo që i kam prishur punë shumë herë, se ajo është diplomatja e grupit, unë jam ajo që dalë me shpatë me tabelë, po, ose ku shkon në për evente e tërheqë këshu, e kam bërë si vetja tani, hajde më mosë, përtoj të flasë, po, mi pri i dalë, ti takojnë, se buqë është ajo që takojnë gjithë dynjanë, bën qoka, ka urarën e qokave. Fatma, mungon diçka në gjithë këtë intervist që ne kemi realizuar sot, të mungon diçka do një pjesë e puzzle-it të familjes. Po tani do thosha ajo e vogla se... Po pse mungon ajo? Si ka mundësi? Po dy janë gjërat. Ose është shumë e tërhequr, edhe... Kështu si... I shprej gjërat? Si... Ne i themi franceze në familje, unë dhe vllai, është... Ja të ndjekim diçka, pse nuk na e ktheu përgjigja. Jo, na. E dashur tata, okej, është pak e çuditshme të ulem dhe të shkruaj një letër për ty, sepse tani, gjithmonë ti nisi mesazh urimet ose hatërmbetjet. Kam përshtypjen që duhet të tregohem shumë e mirë dhe e dashur, por dua që kjo letër të reflektoj në mënyrë të sinqert, dashurin, adhurimin dhe mirënjohjen që kam për ty. Përveç të shenurit kokleshja ime e preferuar, që ma tharon me argumentet e tua kundërshtuese, je një dritë shumë e fort dhe vezulluese në jetën time. Më ke dhënë udhëzime, leksione jete dhe këshilla pa fund, por mbi të gjitha, ke qënë si një nën e dytë për mua. Do të doja shumë që ta ktheja kohën pas dhe të të kujtoja që përveç Florit dhe Jonës, është edhe Fatma, personi të cilit ti duhet i përkushtohesh. Do të doja të merja sa do pak nga përgjegjësitë që ti kishe, që kur ishe vetëm një fëmijë, 10 vjeçë, dhe të falja momente lumturie dhe më shumë për hobit dhe gjërat që ti i kishe pasion. Por jam koshiente që e shkuara nuk mund të ndryshohet, kështu që do të fokusohem te e tashmja. Unë jam akoma në fillim të rrugëtimit tim, tata. Por të premtoj që çdo sakrificë që ti ke bërë, çdo përpjekje e jotja për të më motivuar, çdo kukull e shtrenjtë që më ke blerë dhe çdo shampo e fatmarelës që më jepet falas, do të shpërblehet 100 fish. Ti e di se sa kokfort jam unë, kështu që më beso kur të them që emrin tënd do ta përmend në vende me shumë influencë. Besoj se historia ime një ditë do të tregohet si në vijim. Ishte Ritushja, mami më e fortë dhe më e mirë në botë. Fatmushi dhe energjia e saj, dhe pastaj Jona. Pata fatin që të gjendesha sërish pranteje dhe Kianit këtë vit që kaloi, dhe jam kaq mirënjohëse për këtë mundësi që mu dha. Shpeshherë, unë humbas në rutinën time dhe në misionin që i kam vënë vetes, por ta dish që ti je prezente në çdo hap, në çdo vendim dhe në çdo projekt që unë marë për sipër. Edhe si kur të doja të hiqja qafe nga mendimet e mia, thjesht nuk mundem, sepse jesh ndëruar në amebën time të preferuar. Por jenë jam e belezeqme, që nuk më mërzit e shkur. Të dua shumë, tata, dhe faliminderit për gjithë shka. Love you, jonu që jot, kokder. Jona është, dëmëdhën, një
një individi jashtëzakonshëm. Është një personalitet brillant. Sa ka luftuar Jona për të qenë kjo që është sot? Sa keni luftuar ju, mami, ti, babi, vllai? Shiko, pa tjetër që ne kemi bërë punën tonë dhe kurit është në një familje ku një për të gjithë dhe të gjithë për një, ti nuk e shikon se sa po jep ti apo sa po bëj, është një gjë që ty të vjen natyrshëm kur dikush ka nevojë, kur dikush në shtëpi ka nevojë për pjesën tjetër të shtëpisë, të gjithë janë në dispozicion të ti, kështu që nuk e kemi parë asnjëherë ashtu. Por unë do thoja që të gjitha gjërat e veta i ka me meritën e saj të plot. Sigurisht me mbështetjen tonë, po absolutisht që ka punuar fort për t'i pasur gjithë gjërat e veta, edhe unë këtë i them jo nëse është pak shumë më kritike se sa ç'duhet ndaj vetes saj dhe që duhet ja kujtoj vetes një çik më shpesh edhe arritjet, jo vetëm gjërat që janë për tu arritur ose që mund të kishte arritur. Dhe në të gjithë letrat që ne dëgjuam thuhet Fatma, duhet të mendosh pak më tepër për veten. Tu mblidhe në një pikë të gjithë, në një mendje. Edhe duke qenë se po flasim për ty. Ti kohët e fundit po mendon me sa duket edhe për veten. Sepse po të shohim grua si përmarrëse. Moderatore shumë e zonja, një nënë shkëlqyer, një motër, një fëmijë i mrekullueshëm. Ndërkohë një do të shohim tani së shpejti në një teatr. Po. Do më japësh një informacion shpejt e shpejt para se ta mbyllim? Ka qenë një ftesë shumë e papritur nga regjizori Kiço Londo, të cilin e përshëndes. Kiço, të përshëndesim. E falenderoj shumë për mundësinë. Është realisht një nga gjërat më të bukura. E shikon si një ndalim në jetën tënde teatrin si një stacion? Po ndoshta. Tani do na marrësh edhe punën tani. Tani ti erdhe autore moderatore, na lërë dhe neve pra të vim atje te ty. Fatma, kur është premiera? 27 jemi në Tiranë. Pastaj kemi turne në për Shqipëri. Duhet të kesh emocione të mira, ato të mëdhaja të lëri jashtë skena. Është që ta bën shumë të lehtë punën dhe duket sikur do shkoj mirë. Tani nuk di ç'do katran. Fatma, uroj suksese. Unë shijova shumë bisedën me ty. Edhe unë shumë, sa kam qartë sot me motor. Jesi, unë kam patur shumë të ftuar këtu, po ti je si një bombone e cila arri shumë bukur në një gotë roze me roze. Faleminderit. Uroj suksese në shfaqje, në karrierën tënde, në familje. Faleminderit shumë. Faleminderit. Dhe hyj politikës edhe mbyllim si duhet. Një dolli për jetën. Një dolli për jetën. Ai lule lule.